Bashkia e Maliqit në bashkëpunime Shtëpinë e Kulturës dhe me mbështetjen e Raiffeisen Bank ka zhvilluar mbasditjen e Sentes, festën më të madhe të sezonit turistik panajirin e mbëlsirave. Ka filluar 4 vjet më parë si një nisme bashkisë së qytetit për të festuar së bashku një ditë veçante që sjell në vëmendjen e maliqarëve, kombinatin e sheqerit me të cilin kanë mbajtur familjet e që sot e ka mbetur si një relikë e skaluarës. Por pranvisat maliqare nuk mund të harrohen në mbëlsirat e shumëllojshme e tradicionale që gatuarin me sheqerin që prodhonin, prandaj dhe panajiri i mbëlsirave çdo vit rritet dhe shtohet me elementë të rinj. Për kryetarin e bashkisë Gëzim Topçiu, këtë panajir: ne duam ta sillim në vëmendjen e qytetarëve që Maliqi ka qenë qendra e sheqerit, qendra e mbëlsirave dhe anvisat familjare din ta bëjnë edhe këtë. Prandaj ne për herë të katër dhe do jetë vit për vit ky panajiri e mbëlsirave në bashkinë e Maliqit. Për herë të parë këtë vit, krahasë mbëlsirave të prodhuara nga gratë maliqare e biznesit, si dhe votkës të prodhuar nga fabrika e alkoolit, një vend të veçantë zuri ekspozita fotografike realizuar nga Endri Xhega me mbështetjen e World Vision. Ideja ka qenë për sensibilizimin e shoqërisë së pushtetit vendor për kujdesin që duhet të tregojmë për fëmijët, për të ardhmen e tyre, në fund fundit ata janë dhe ardhmja e Maliqit. Një element i të rishtuar në këtë panajir ishte edhe këndi lodrave për fëmijët mundësuar nga Raiffeisen Bank, një prej mbështetësve kryesor të këtij panajiri. Për drejtorin e kësaj banke Spartak Babo, mbështetja për evente të tilla nuk do të mungojë edhe në të ardhmen. Raiffeisen Bank është jo vetëm një institucion financiar fitimprurës, por dhe një institucion në mbështetje të komunitetit. Ne nuk mbështesim vetëm bashkinë e Maliqit që ka bërë një festë kaq të mrekullueshme, por të gjithë klientët tanë dhe të gjithë komunitetin kudo që jetojnë. Panajiri i mbëlsirave, përveç se një festë për të gjithë, si dhe një përshëndetje për emigrantët, është edhe një konkurs ku bashkia shpallën në mbëlsirën më të mirë të gatuar nga gratë e këtij qyteti dhe biznesi pjesëmarrës. Unë sot bera sa mollë të pjekura me mbëlsirë, bera dhe një formë baklavaje, po me ratë rumbullak, për të marrë nga një të gjithë. Ju pëlqen si festë? Shumë më pëlqen. Po me qastina e verës, ofrova një pjepër në formën e një rozë. Për kryetarin me që na organizoj këtë fest, të falenderojmë shumë kryetarin për të ditë të veçantë. Sot kemi sill një sheqer li, i thamë, i themi neve. Dhe më thanë këto dhe gratë dhe unë i vera me atë mundësin time që kisha. Të pëlqen të bësh pjesë e këti panajiri? Sish, më pëlqen, shumë, bilem pëlqen. Pjesë e këtij panajiri u bë edhe administrata e bashkisë, e cila gatoi rreth 1 kuintal miell petulla tradicionale që ju shpënda pjesëmarrësve si urim nga bashkia. Në shoqërinë e grupeve artistike të Shtëpisë së Kulturës me regjitë artistik merituar Dimitër Orgocka, panajiri i mbëlsirave vazhdoi deri në orët e vona të mbrëmjes.